Kush do të kishte mendu që kjo spec e kuqe do të bëhej inspirim për 70 vitet e ardhshme? Qysh nga shija e parë, deri te wow i parë për Stobi Flips, shije e preferuar e të gjitha brezave. Në të njëjtin vit lindi Dafinka dhe me të edhe shijuesi i mirë Pero. Pastaj erdhi një ide kaq e freskët, e freskët si një Cevitana e ftohtë. Dhe që nga ai moment, lindën kaq shumë shije të ndryshme. Dhe na u bashkua edhe një anëtar i ri i familjes, Briliant. Kemi arrit vërtet larg. Prej oborrit të dritës, përmes New Yorkut, tek gjyshja Joko për çaj, gjithmonë me fansat nga e gjithë bota, madje edhe në hapësirë. Çfarë rrugëtimi 70 vjeçar, së bashku krijuam tërë një botë shijesh për secilin, kudo. Dhe ky është vetëm fillimi. 70 vjet Vitaminka. Bota jote e shijeve.